Përshëndetje. Grande. A e mirë, a e lodhë. Jo. Mirë Marioni, i rrëdha mua në tarsu këtu të të fitness. Po duke që e vesh për fitness, mund është mëjnë ta më në tarsu, sa të du më harë një ditë tjetër. A po, e që shpokalojnë këta, se mua ka lavdu. Ta e më shumë të naqën, po? Po na pëmënohë. A është ashtu të njëjtë si në Instagram? Ma mirë. Ma mirë, a? Që si në Instagram e në zonë, veç ato që ka dojmë edhe kur jemë kështë nuk i qesim krejtë sanët. Shikua së ndërruar, na gjithmonë janë isim pa skenar, pa kur gjëhec, pa letra, pa shletra, pa ishë kërgjohë. Na jena vetë skenari. Ne e nisim gradualisht për që ata dështë me boni humor, jemi në fit food, normal. Gjen, qa po na amaron sot, a qa po marojna bashk, a qa është kjo ujë që... Sot dojnë me bo diqka mi hek toksinat për i trupit, edhe dojnë me maru diqka që dojnë krit njerës budok, qësh na e kjem emisionin fit, jo me muskuj, jo bildera, po dojnë mu një fit, health edhe me pas, një trup që në tesh nuk duket qaq i bukur, po mrena mund një mire. Qështu si unë? Bravo, kur një mrena mirë, na dhe reflektojmë tepër, tepër, tepër mirë. A e nisim? Okej, okay, vjen mirë. Po kur qështu dojmë në mjanisë, së kemë kur gjo? A, po jo, ti e ki qatë në kofë ato. That's one? Dhe që kalëzëm, po, që ki qatë shtu ti ujën e qita, po? Tre, kom qitë një litrë e gjysë ujë. Okej, okay, okej. Okay. Ku me ndoj që mjafton, e kemi lonë me një temperaturë. Mesatare. Mesatare. Okay. Do shtë okay, mesatare. Na, mu ma japë një portokal, mas pare. Right. Po shkoj me premjën e portokalit. Do më thonë, detoksi që ceki edhe gjeni, ky uj detoksi është uj mesatar i njerëzve të cilët kanë nevojë me vrapu më shumë, bla bla bla. Po për shembull nëse na do me bëni vrapim deri në Gërmi ose do më najt në trak dikon me i bë parafërsisht 8 km se më shumë nuk e vjen po, edhe për nyje për ato. Po. Me një shpejtësi 6.7 ose deri në 7.6 ja vlen me. Ja vlen eventualisht 1 litër e gjys. 1 litër e gjys uj, është. Domethënë brenda periudhës që ti ushtron është perfekt, a? Po, është Vështë ta një litrë gjysë është shumë për na derisa bojmë kardio, po mas kardios na e kemi edhe treningu, kështë që një litrë gjysë është po brenda që saj periudës... Sa ma shumë që përdorim ujnë është dhe të vërë sami. E plus kur ta përdorim, sa një në adekuat që është përdorim. Kjo ujtë detoksi është besëm që mbi gjitha është e mirë, edhe normal, gjithë preparatit ta shqesi në të regoj, po që ka me rëndësi me ditë dhe shikuesit, kjo që bëhet të na, normal në frigorifer ose në friz, në frigorifer në fali ftofët, edhe pas taj e pime dhe të ftoft, mune një me pje dhe me akull me ftofët dhe pak ma shumë, po nuk zgjatë ma shumë se 24 orë, që i bjerë, bëne një gati, një orë dy, dite. Po, një orë dy, para se me shku në fitness, e bëne në frigorifer e qëtë një farë enër, një farë gotë të qështë një ditë shëkerat, ose shëkerat, shëkerat se në gjonë, në zonë po, bagi, edhe kove të fundit kemë edhe në tregun tonë, që kom padhe në për fitnessit të ushit, që janë deri në 2 litra. Po. Do më thonë, nëse një njëri e merë me veti dhe e përdor ato, do më thonë është shumë okej. Okay. Gjatë po, treningu ti e okej okay, shumë. Nuk i nevoj më shku me morë, me bleje, me majtë, do më thonë ti veç je jenë. Super. Protokollin apo shkojmë, pro, qëllë ma qëto, e qesim yeah, protokollin qështu, do më thonë, s'keni nevoj asë me asi, se paka shumë edhe në shta shikus, si të din, e kema cek edhe maherët që livoria, gati 80% e livoreve, të pemve kanë 5 herë më shumë vitamina se mrena në... Qa kanë të kohet, definisht? Në to. Na para me ndona nuk i hojmë, e kena drejt nga mi hangër, edhe livorët. Na si hojmë se jo e jetë, jo, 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 kështu që për që ata pikrisht është ujë detoksu që është shumë ma healthy se me hangër një limon komplet. Se kjo i ka të gjitha aty. E qesim edhe një limon ma jepë që aty. Right. E prejna njëtin sen, mu në veqetomi a hek, njëjtin sam e shtina në qështu edhe e marim edhe një lime, limon gjelbërt këto është mirë me se e ka livurën pak më të fort është mirë edhe me shtrëngu qëllë ma që ty po qëka sekreti kësena është gjingjeri me e qatë gjingjer gjingjer unë e pi thomë anglisht Andre, Andre, tanë në herët. Okej, okay, gjengjefil. Shqipë është gjengjefil. Na që do na me bu këto, vëtëm njët, vëtëm njët, vëtëm njët i hekim. Edhe anë është të apshe, sepse, kur janis ujë me vlu, po, mundet me... Po, këto e lëshojnë, abdin. Merës që ato edhe, e qesim edhe që to ja hekim qështu, edhe e qesim komplet me livore. Taman, healthy. E, për që ata shumica e njerëzve besëm që është let me bo, në bitë gjitha është një recept ekstrem e let, ekstrem ekonomikisht me një kosto ekstrem të vogël,
Domthon përveç xhinxherit të na xhinxhefilit që është pak i shtrajt, po besoni që ja vlen, këtu i kemi 50 gram vetëm xhinxhefil për 1 litër e gjys 50 gram s'është kurrë kosto e madhe. Një portokall, një limon, një lajm i gjelbër, limon i gjelbër apo lajm. Edhe e lojna me një temperaturë eventualisht 10 minuta masi që të vlon. Pse 10 minuta se nuk ka nevojë ekstrem, domethënë me vlu, se brenda 10 minutave i vijnë domethënë gjitha këto me preparatorët që janë këtu. Me ja japat shijen perfekte edhe lëshojmë gjitha. Po më në 10 minutë deri në sa na bëhem gati më shkum fitness, për gatitim testet e fitnessit, ne morim çantën, ai shojmë ai kem këtej pajisjet. Faktikisht ti je çaty. Është 10 minutë deri sa e merr. Bosh gati, ta mund me dalë të dira, është 10 minutë që kur tash se cili shkoni për gadit, fitness, i bën, për na që na duhet mindru teshat, mindru pëshirë, mindru ato më doksa më pasër, mos me pengu diko në afer, cilë është sani ma i keqë. Higjena mbi gjitha. Higjena mbi gjitha. Edhe i kësha përru krej që, pa morë për asysë sa të që i morim, për shumë pre-workout që i blejmë shumë shtrajt, një pre-workout kushton dikun me prafërsisht 35 euro ma dat, po për të mirëve që janë për firmave të mirat fitnessit, janë 50 euro, nuk ka nevoj me blenë se aje bën. Gjdo dit, edhe me 1 litre gjysë me veti, ku? Nëse i qëtë 2 skupa pre-workout fitness, do më thonë aje bën veç 20 dit. Ok, ok. A këtu, me 1 litre gjysë, të këtu e perfekt. 1 litre dhe 1 litre gjysë. Do më thonë ashtë dhe, edhe financiarisht je shumë ma mirë, je ma healthy, nuk e din, kove të fundit, neve na vinë edhe pre-workout që janë me afat saktum, për shembull ka 2-3 muaj të na bën lirime, bën ato që të ushit gjithçka në treg. Po, nëse ki diçka healthy dhe ki bë vet, nuk i nevojmë ja kshyra fat, domethënë, mbrapa 24 orë ti duhesh me kryq atë litër e gjys. Ju are bashkëndesht me vet, se tash ma kujtove pak. Domethënë, kena na kompania të cilat i marrin proteinat në Kosovë, sidomos, domethënë nuk ka ndonjë, domethënë problem me marr prej, jo. Ka, domethënë njerëz që krejt san, sidomos vitin e fundit. Do më thonë, nuk ka protein që ekziston në Amerikë që nuk e kemë në tregun tonë. Do më thonë, gjithë shka në regull? Gjithë shka që të tukë, me pre-workout-a, me BCAA-ja, me aminacide, me whey, me mas, gjithë shka, do më thonë, gjithë shka je në tregë. Ata thesh edhe kom thonë në emisione tjera që na jemi në kohë, na jemi të jetë shumë jemi. Po moment, bilim këto momentet e fundit që do mos tepër. Tepër, pra arsysi se, ndështë nga ka bëllë shumë sanet e futbolit, njerës, për shumë, si graniti, Shashiri, njerës që kanë bërë jashtë që nga kanë apat vedisim, se na jemi një popull që mujmë, edhe në sport, edhe për para kur ka qenë se unë ta ka një gjeneratës matë vjetër, jam 78, e di për shumë për para kur jenë majtë në për organizimet të shkollat ata, na si shqiptarë kemi qenë gjithë mirë. Po, ndoshta në mundësi, terenet si kemi pas, po flasë për futbol, fitnessi ka ardi kur ma vonë, kur e unë mbaj me një ku, mu ka dashtë në shkun të asligje, me ushtru prej Dardanie, për para për shumëll ka qenë klubet në Boramiz që i kanë majtë krejt, për nësë kemi pas drejt me ushtruatit. Ta shë shumë a letë mundësia. Ta shë shumë a letë, shumë i ki krejtë sanët. Do më thonë, gjdo lagje ki fitness, gjdo lagje ki një trener që e kuptan fitnessin, ose veç ka hinat botën fitnessit, dhe na mujë me morë gjithë shka po. Pra po thomë, nëse na nuk kemi, blje suplimente, me batu, gjithat mu i bojmë më shpe, mu i morim vetë. Mundësia. Edhe këto atje përmenu a herë nështim frigorifer. Pra po thomë, sa në sama të ftofta, e këm pa shumë të thojnë që kemë problem me fyt, nuk u zoi prej fytit, mos po ftofna jo. Njësë, që është problem? Definitivisht, nëse morëm një ujnë pak ma të ftoft, na e ndyre në hekëm ma letë për i trupit. Së është kjo është sani ma i mirë që mu i bëtë, ose shkencëtarisht kove të fundit, krejti morën me akta më rëna. Do më thonë, neve na duhet me hekë. Me shkri ndyre në pak ma, dhe risa bojmë 40 minuta kardio, e bojmë tjetërën. Gjdo këshil, besëm që ja vlenë me ndëgu genin, e tash na deri sa na vëllon që kjo uj, këthejhemi pas pak dhe e shojmë se që do bojmë. Bojmë kardio dhe na e grajmë e pimë vetë këta, shijem për pak. Që pak të ma një lukë që të une, mos për to, qëllë ma qëto. Shikus të ndëruar, se qëfar arome perfekte e kalëshu. Pra, tash duhet mjë të regu edhe shikuzve se këta duhet me ftof, me shtim frigorifer, edhe frigoriferve eventualisht, mërë qëto se shumë nëzitësht, eventualisht në frigorifer me lon brenda 2 orve, dy apo dy e gjys, tri më varët se sa dhe më dhe në keni ftoft. Kështu që
Tash gen mundem me shtim frigorifer, edhe mundem pastaj ju tregu shikuesve se çysh përgatitet pas frigoriferit. Shihemi pas pak. E pra, shikues të ndëruar, na u kthym pjesës të detoksit Frigorifere kena? Frigorifere. Ashtë e marrën? Yes, kanë kalu 2 orë. U edhe që shoftof tash jashtë. Right. Okej. Dësoj që u kry dej tash. Tash na e marim, mas pari e marim qëto gota, qështut, edhe i qesim pak akull. Të kena shef ma ftoft. Apo ke qef ma shumë ajo? Mirë, mjafton? Në nështë të kërjes. Edhe i marim shtu dy gota që shtut, e marim prap që shi thunë ose kutlaq ose gorush dhe që shdo i thunë. Prishtini thunë kutlaq, nanë duga gjeni thunë gorush. Po. Edhe i qesim. Që shtu i thunë më mirë, vish me mure me qitë. Apo bre? Po. Right. Përshë që ka lëshu langën e vetë. Detoksi. Edhe marim këtë tjetër në mushim. Tash, qëka është e mira e kësena, që ka metë mrena, e përshë gjingjerat, ka metë mrena gjingjeri, atër e marim ma jetë një që që topi marrë, që? Dhe qësë që tu përma një gjingjer, dhe qësë mrena, edhe që tu... Kema një. Po, kena dhe një shtu. Të qesim që tjetërn shtu. Që shtu. Edhe tash që to, ma ljargon më sprito. E marim e prejm. Një... Që tu, a kena portokal, ose lajm, ose limon, që atë do që kena. Këm qef me prej që shtu të hol. Edhe... Shtina mrena. Edhe besoj që mjaftan. Të pëlqen? Shumë. Besoj që nga kanë kuptu shikusit. Nëse nuk duket që është bukur, që ka ka mrenda. Po kjo është... E miren e ka të amon mrena ku muj me bo një fitness pa asni problem. Edhe kjo ndoshta nuk dikon ditën e parë, dytën. Po mas 3 dite ti 100% e vrejt. Me kalimin e kohës. Exact. Ashtë edhe gjithë qka mentalisht, po kur e dish qka e të pi, ti normal që e ki atë motivin migrar me shumë. Unë mendoj ashtu që një fitness për veti, kur e di që jam të morë, qka ku përdojrë, qka ku më hangër, duna me bo fitnessin edhe njëna ma mirë. Këtë varet qka ti këtë zonë. E pra, gen, tash jërë di fundi, fanderit prej te, për gjithë këto këshila, edhe besoj që shikuesit edhe nga kanë kuptu, me gjitha këshila që i kena dhonë, shihemi emisionin e radhës tjetrin Fit Food, mos ikni prej Gurmania Channel-et, numër? 19. Gjë. Ciao.